Manure operative from your sewer aftësirë tuaja të të folurit është të merrni feedback të vazhdueshëm dhe të ktheheni të ushtroni ende. Ja disa ide për ju të renditura nga më të lehtat ka më komplekset. Lëreni vetes një mesazh me Z. Nëse intonimi i duhur është sfidë për ju, apo të folurit pa lidhje rreth një teme është dobësia juaja, apo në bisedat tuaja të përditshme e vreni përdorjen e mbushësve të fjalive dhe intonimin e ngritur në fund të fjalisë, atëherë ky ushtrim i incizimit do t'ju ndihmojë. Mendojni një mesazh që duhet t'ja dërgoni një kolegu. Së pari ushtroni duke e lënë ata në postën tuaj të zërit. Dëgjojeni pastaj për ta përmirësuar incizimin dhe përdorini këtë teknik derisa ju apo një mik i besuar e dëgjojnë përmirësimin. Pastaj, incizojeni veten në video. Të gjithë telefonat inteligjent tash kanë videokamera. Filmojeni veten ndërsa ushtroni apo gjatë prezentimit në kohë reale. Pastaj, pasi të keni marrë frymë thellë, sepse dihet se shikimi vetes në ekran mund të jetë dekurajues, ndani kohë për të analizuar atë. Në fakt, është e dëshirueshme të shkohet goxha larg me këtë ushtrim. Preferohet që ta shikoni 3 herë. Herën e parë, me fletore në dorë, ndaleni zërin dhe shkruani të gjitha lëvizjet, gjestet, shprehjet, dërveprimet me audiencën dhe fizikalitetin tuaj të përgjithshëm. Herën e dytë, ndaljeni pamjen dhe dëgjojeni zërin tuaj. Dëgjojeni energjinë, nivelin sa jeni bendës, përdorjen e pauzave dhe intonimin e ndryshuar që ju bën person të lehtë për të ndjekur. Hera e tretë dhe e fundit është shikimi i plot i videos. Merreni parasysh kontekstin dhe përmbajtjen dhe bëjni një listë të fuqive dhe të fushave të përmirësimit ndërsa i shehni ato. Në shumë vende të botës, toni i bisedës është 150 deri në 200 fjalë në minutë. Drejtuesit e ankandeve dhe komentatorët e sporteve mund të shkojnë edhe deri në nga 250 deri në 400 fjalë në minutë. Tash, ushtroni ta lexoni me zë një dokument që i ka 150 deri në 200 fjalë dhe rregullojeni tempon tuaj përkatësisht. Synoni për afërsisht 1 minutë. Ky ushtrim do t'ua jap një sens të tempos. Pastaj shehni a mund ta përdorni tempon e njëjtë në bisedat e përditshme. Përdorni pauzat në mënyrë strategjike dhe bëni përpjekje të vetëdijshme për të folur më ngadalë. Incizojeni njoftimin tuaj të ardhshëm në një takim të stafit dhe shihni se apo i afroheni cokut tuaj. Tash mos pritni ndryshim brenda natës. Një shtrirje kohore prej rreth 6 javësh është më realiste. Dilni nga zona juaj e rehatisë. Përmirësimi i aftësive të folurit merr kohë. Merrni rol aktiv në takimet e punës, ku i tregoni të reja dhe përditësimet, pastaj përmbledhje dhe refleksione në temën tuaj të ekspertizës. Shfrytëzoni shanset për të folur jashtë punës, siç janë mesazhet motivuese për ekipin e futbollit të fëmijës suaj, apo një dolli në takime shoqërore, apo madje edhe fjalime ceremoniale në një darkë të pensionimit të një miku familjar. Ushtrimet e bëjnë përsosjen kur flitet për shkatësit e të folurit. Nëse dëshironi të përmirësoheni, merrni feedback, përdorini secilin shans që mundeni dhe vazhdoni të zhvilloni aftësit tuaja. Vazhdojmë me analizimin e audiencës suaj. Në VM do të përmenden temat dhe çështjet kryesore në lidhje me analizimin e audiencës suaj. Ju duhet të mendoni për secilën nga to dhe të uleni që të shkruani opinionet e juaja. Kjo do t'ju ndihmoj të përgatiteni më mirë. E para, kë e konsideroni të jetë audiencë primare të prezentimit tuaj? A ka audiencë sekundare që duhet të keni parasysh?
Nësa audienca juaj primare është ball për ball, a do të keni edhe musafir, vëzhgues apo pjesëmarrës online? Nëse keni audiencë sekondare, si planifikoni t'ju adresoheni atyre dhe nevojave të tyre? E dyta, cili është niveli i njohurive i audiencës suaj? Çka duhet të bëni ju për shkak të atit nivelit të njohurive? E treta, cilat janë përfitimet primare për audiencën tuaj që ta dëgjojnë informacionin që do t'a jepni? Bazuar në atë se kush është në dhomë, keni parasysh arsyet financiare dhe logjistike, si dhe shtytësit e mundshëm emocional, si frika, fuqia, kontrolli, respekti e tjerë. Si mund t'ju flasim ne atyre shtytësve në mënyrë të hapur apo edhe subtile? E katërta, si do të reagoj audienca juaj ndaj ideve që do t'i prezentoni? A do t'jenë me gjasë të gatshëm për to, apo apatik, apo rezistues? Bëjeni strategjin tuaj përkatësisht. Dhe e pesta, cili është stili i komunikimit i audiencës suaj? A e duan pikturën e madhe, apo janë të orientuar në detaje? A prite që do t'ju ndërpresin gjatë prezentimit me pyetje dhe komente, apo që do të presim për pjesën pyetje dhe përgjigje? A preferon kjo audiencë komunikim direkt apo indirekt? A ka falës që nuk e kanë gjuhë amtare gjuhën e prezentimit? Çka duhet të bëjmë për të punuar me këto pritje? Pos këtyre, ja dhe disa ndikues të tjerë në audiencë që mund t'i përdorni. Nëse jeni person i jashtëm, kush mund të ju njoftoj dhe të ju sjell në këtë grup? Cila është mosha e përgjithshme dhe përzierja gjinore në këtë audiencë? Bëjeni strategjinë përkatësisht. Nëse jeni të rinj, mos e përmendni këtë. Pastaj, në çfarë kohë të ditës jeni duke e dhënë prezentimin? Prezentimet e mëngjesit kanë energji më të lartë të audiencës sesa ato që ndodhin pikërisht pas drekës dhe darkës. Dhe në fund, si është ndriçimi, temperatura dhe konfigurimi tavolinave dhe i karrigeve në dhomë. Të gjitha këto kushte mund të ndikojnë në rrjedhën e prezentimit tuaj, prandaj bëjeni planin përkatësisht. Le të vazhdojmë të flasim pak për ndërtimin e kredibilitetit tuaj. Temat dhe çështjet kryesore në lidhje me ndërtimin e kredibilitetit tuaj janë si në vijim. Së pari, brainstormoni, pra diskutoni për ide, për të paktën për tri mënyra se si mund të ndërtoni raport dhe mirë besim me audiencën tuaj me njëherë. Numëroni tri mënyra në të cilat mund të vazhdoni të ndërtoni raport dhe mirë besim pas kontaktit tuaj fillestar, sidomos nëse jeni person i jashtëm për një organizat. Pastaj, numëroni dy ekspertë të përmbajtjes që mund t'ju ofrojnë feedback të vlefshëm. Pastaj, numëroni dy burime të përmbajtjes të cilat kjo audiencë do t'i njo dhe do t'ju bëj përshtypje që ju po ju referoheni atyre. Pastaj numëroni mënyrat në të cilat mund të demonstroni kredibilitet të shkëlqyeshëm gjatë prezentimit tuaj. Ato ndani në tri grupe, në gjërat që mund t'i bëni, në gjërat që mund t'i thani, dhe në gjërat që mund t'i shfaqni. Pastaj, cilat janë perceptimet e audiencës për ju dhe për temën të cilat do të funksionojnë në dobin tuaj, dhe si do t'i menaxhoni ato. Dhe në fond, a keni ndonjë sjellje që mund t'u agrabisin kredibilitetin në ditën tuaj të prezentimit, dhe si do t'i tejkaloni ato? Në vijim janë temat dhe çështjet kryesore për organizim të suksesshëm. Numëroni 5 mënyra të ndryshme me të cilat mund të hapni prezentimin tuaj dhe të fitoni vëmendjen për temën tuaj. Pastaj rishikoni përsëri ato dhe shihni se cilat janë dy nga ato që janë më relevante me temën tuaj. Veçoni ato dhe vendosni për të duhurën
pasi ta keni dizajnuar pjesën tjetër të rjedhës suaj organizative. Pastaj, cila është porosia vendimtare në interes të audiencës suaj? Si mund të organizoni mesazhin tuaj ashtu që porosia primare të mos humbet? E treta, çka mund të përmendni në hyrje e që ju jep autoritet për temën? Bëjeni këtë direkt apo indirekt varësisht nga kultura organizatës dhe stili komunikimit i audiencës suaj. Pastaj, a keni një temë kryesore që mund të ndërlidhet me pikat tuaja kryesore? Cilat janë pikat tuaja kryesore? Mos harroni të shfaqni ato. Dhe çfarë evidenca keni për t'i treguar në lidhje me secilën nga ato? Bëjeni mend se një lloj-llojshmëri e evidencave e tërheq vëmendjen e dëgjuesve të ndryshëm, për shembull statistikat, rrëfimet, citatet nga intervistat, shembujt e tjerë. Pastaj, a e bëjnë tranzicionet tuaja për sëritjen e shkurtër të pikës së kaluar, lidhjen dhe shfaqjen e pikës tjetër? Ky format e bën rjedhjen tuaj të lehtë për ta përcjellur. Pastaj, shkruajni një shembull të gjuhës gjallëruese që mund të ju ndihmojë në përpjekjet tuaja bindëse. Ju nuk jeni duke u zotuar që do ta përdorni atë, vetëm brainstormoni në këtë temë. Ndoshta përsëritje, apo ndonjë metaforë, apo aliterem, apo përshkrime pitoreske, apo edhe shembuj specifik. Pastaj mendojeni një rrëfim që ju ndihmon ta ilustroni idenë tuaj. Diçka që është shumë e rëndësishme është ta shikoni se a ka hap pasues për audiencën tuaj. Pra pasi të kryet prezentimi. Dhe cili është tranzicioni juaj për kahmbyllja? Si do ta mbani mend të bëni rishikim apo përsëritje? Dhe në fond, a lidhet përmbyllja me hyrjen e prezentimit? Le të shohim tani çështjet rreth skicës së prezentimit. Së pari, cila është fjalia juaj hyrëse? Pastaj, cila është tema juaj kryesore? Pastaj, çka do të përmendni ashtu që nga kjo të rrjedh lidhja juaj me temën dhe kredibiliteti juaj si speaker? Çka përmban hyrja juaj e cila lidhet me temën dhe i numëron pikat kryesore? Pastaj, cilat janë pikat tuaja kryesore? Për secilën pikë numëroni 9 pikat e saj. Cilat janë tranzicionet ndërmjet pikave tuaje? Shkruajini tranzicionin ndërmjet çdo dy pikave të një pasnjëshme. Në fund, cili do të jetë rishikimi juaj përfundimtar dhe tranzicioni te pyetjet dhe përgjigjet? Dhe nëse keni shans ta thoni deklaratën tuaj përmbyllëse, cila do të jetë ajo? Pra duhet ta shkruani. Vazhdojmë me dizajnimin e elementeve vizuale efektive. Apo punoni me një shablon të caktuar, apo jeni duke e dizajnuar një shablon tuajin. Cilat janë ngjyrat, logoja dhe lidhja me temën dhe me audiencën? A keni agjend vizuale për të ndihmuar audiencës që t'ju ndjek? Pastaj, si mund të krijoni balans të tekstit dhe të elementeve vizuale që është i përshtatshëm për audiencën tuaj? A janë të gjitha imazhet relevante dhe a janë menduar të kenë lidhje me audiencën? Cilat nga pikat tuaja është më komplekse? Përshkruani një element vizual që mund ta përdorni për të ndihmuar në qartësimin dhe thjeshtësimin e kësaj pike. Pastaj, cila nga pikat tuaja është më e rëndësishmja? Edhe këtu përshkruajni një element vizual që mund ta krijoni për ta theksuar këtë pikë. A ka ndonjë kohë të përshtatshme që ju ta bëni ekranin të zbrazët? Nëse ka, shtojni një slide të zbrazët dhe ushtrojni këtë rrjedh me klikuesin tuaj.
A mund të parashikonin dhe një pyetje që do të ketë nevoj për informacion shtes. Ndërtoni elementet vizuale dhe lidhni të gjitha ato me një slide final të pyetjet dhe përgjigjet. Dhe në fund, dhe shumë me rëndësi, cili është plani juaj backup nëse keni defekt me elementet vizuale apo ndonjë defekt teknik në ditën e prezentimit. Vazhdojmë me listën kontrolluese për vlerësimin e prezentimit. Kjo listë mund të përdoret për ta vlerësuar prezentimin që e keni bërë, për të gjetur pikat e forta dhe pikat e dobta në mënyrë që ta përmirësoni vetën tutje aty ku duhet. Së pari, gjatë rishikimit të organizimit të prezentimit tuaj. Ju e bët një hapje në mënyrë interesante, e tërhoqet vëmendjen. Pasaj e bët të lehtë të dihet se cila ishte tema brenda 30 sekondave apo minutit të parë. Arritet ta krijoni kredibilitetin dhe lidhjen tuaj me temën. I treguat pikat për të cilat do të flitet në radhën që do të shfaqen. Filluat me temën tuaj kryesore, pastaj kaluat në pjesët kryesore të përmbajtjes suaj. Kaluat nga një pikë në tjetrën, pra i bët tranzicionet në mënyrë të lëmueshme. E patët sasinë e duhur të informacionit dhe e organizuat atë në mënyrë tematike. I rishikuat pikat kryesore në vërejtjet tuaja përmbyllëse para se të mirëprit një pyetjet. Dhe në fund eftuat audiencën të veproj, pra ata e detën se çka pritej apo çka dëshirohej nga ta. Gjatë rishikimit të përmbajtjes suaj, ju keni përshtatur dëgjuesve specifik dhe nevojave të tyre. Prezentimi ishte kaq unik sa që do të duhet të ripunohej për t'ja prezentuar një audiencë tjetër. Pastaj, përdoret evidencat të mjaftueshme për t'i përkrahur idet, pra idet ishin të shpjeguara qartë. Pastaj, përdoret shembuj të plot, logjik dhe të qartë për t'a shprehur poentën tuaj. Pastaj, arritet të lidheni me vlerat e përbashkëta të audiencës suaj. Dhe në fund, informacioni juaj ishte kombinim i rrëfimeve, i shembujve konkret, i metaforave dhe i gjuhës gjallëruese. Prezentimi demonstroi kontakt solid me sy. Pra ju e skenonit zomën me sy dhe vendosnit kontakt të drejt për drejt sy me shumicën e të gjuhësve. Shprehje solide të fytyrës, e cila ndryshonte duke e rehatshme, entuziaste dhe miqësore. Pastaj gjeste solide, i përdorni duart në mënyrë të natyrshme. I mbani krahët të relaksuar anash ndërmjet gjesteve dhe kur bëni gjeste, përdorni gjeste të duhura që përputhëshin me fjalët. Pastaj lëvizje solide të trupit. Qëndrimi juaj trupor ishte i fuqishëm dhe i hapur. Ju i shmangët lëvizjet e shpejta dhe zhvendosjet e trazuara të trupit. Pastaj prezencë solide, pra ju dukeshit se keni vetbesim dhe ndërvepruat mirë me audiencën. Dhe në fond patët zë solid, pra patët ndryshim natural të zërit të bisedës dhe ju shmangët përdorjes fjallëve sikur dhe ah. Tane në pjesën e pyetjeve dhe të përgjigjeve, ju e dëgjuat tër pyetjen, ju e qartësuat nëse kishit dyshime për kuptimin e pyetjes, pasta ju përgjigjet me një mini fjallim, pra e dhatë një pasqyr, një përgjigje kryesore, evidencën dhe rishikimin, pastaj ndërtuat raportet të mira, pra e përdorët emrin e pyetësit, kontrolluat është në regull para se të vazhdoni tutje, dhe në fund e zotruat mirë për mbylljen.
Vazhdojmë me planin e veprimit për aftësitë e të folurit. Pasi të keni parë incizimin e prezentimit tuaj dhe të keni marë feedback nga kolegët, identifikoni tri fusha të fuqive për të cilat feedbacku ju ka bërë më të vetëdijshëm dhe tri shanse që i keni për të përmirësuar. Plani veprimit të rreth fushave për përmirësim është si në vijim. Së pari, identifikojni një aftësi të folurit që dëshironi ta përmirësoni. E dyta, identifikojni një baseline, pra një nivel se kur e bëni këtë apo kur nuk e bëni këtë. Për shembull, nëse është fjala për gestet, a nuk po bëni geste fare apo po bëni tepër? Sa herë nuk e keni bërë kur duhej apo në sa raste e keni mbi përdorur? E treta, identifikojni një qëllim dhe jeni specifik. Sigurohuni që ky të jetë qëllim i arritshëm. Për shembull, dua të përdor më shumë gjeste në bisedat e mia të përditshme. Në një bisedë 5 minutëshe do të doja të bëj gjeste 10 herë. E katërta, gjeni një kohë në ditën tuaj, pra gjatë punës apo pjesës tjetër të kohës, dhe planifikoni të ushtroni këtë aftësi në një ambient relevant. E pesta, diskutoni përpjekjet tuaja për ndryshim me një kolegë të besuar, një mik apo bashkëshortin apo bashkëshortë. E gjashta, shtani feedback audiovizual nëse është e mundur për ta matur progresin tuaj. Vazhdoni të përsërit një hapat 4-6 deri sa të mund të shenjë përmirësimin. Pastaj caktojni një shtrirje të përgjithshme kohore për qëllimin tuaj. 4-6 javë janë të arsyeshme për një aftësi të folurit. Nëse është një shprehi që e keni pasur një kohë të gjatë, bajni mend se mesatarisht merr 21 ditë për ta nisur apo për ta ndalur një shprehi. Pra duhet të ushtroni çdo ditë. Vreni se hapat e mësepërm e ndjekin formatin SMART të qëllimeve, pra specific, i matshëm, actionable, pra që mund të vjetë në veprim, relevant dhe time-bound, pra i kufizuar nga koha. Qëllimet e tila kanë më shumë sukses se sa ato të përgjithshmet. Le të flasim tani për hapat vijues. Përgjithsisht dihet se një prezentim mund të krijoj ankth dhe presion. Por nëse e merrni këtë proces, hap pas hapi dhe i përdorni veglat që janë diskutuar këtu, ju mund të gjeni suksesin. Bajni mend të filloni duke e analizuar audiencën tuaj dhe duke e ndërtuar kredibilitetin tuaj në temën tuaj. Gjeni balansin ndërmjet logjikës dhe emocionit në përmbajtjen tuaj. Gjithmonë filloni me hulumtim solid, të përcjellur nga një skicim i prezentimit tuaj. Lërën e dizajnin vizual për fund, atëherë kur t'i keni të gjitha informatat në dispozicion. Në fund, ushtrojeni bërjen e prezentimit disa herë, duke ju kushtuar vëmendje të gjitha elementeve verbale dhe jo verbale që do të bëjnë të dukeni konfident. Siguroni të merrni feedback dhe caktoni disa qëllime në lidhje me bërjen e prezentimit. Ju e keni ndërmarr hapin e parë ka një prezentim solid duke e ndjekur këtë kurs. Futni në përdorim dhe veprim të gjitha këto vegla dhe vazhdoni të ushtroni shkallësitë tuaja.